Edhe ai thoshte që për 2 javë humb 10 kg. Edhe njerëzit i bani mesazh, a do ta blejmë. Përshëndetje, si jeni? Si ju kam ditë e tretë rresht që po bëj një video, kështu që mos u ankoni. Se ju kam gjan të gjithëve. Okej, sot do bëj një video, do më dhe si më relax, do më dhe diçka, kam një farë liste, po nuk është shumë informacion studim, është thjesht do më dhe gjëra që më pyesin njerëzit shumë. Do jap nga një shpjegim vogël për diçka. 10 keq kuptime për, jo më falë, u bën 18 tani. Do bëja 10, po vetëm kujtoheshin tjera u bën 18 më në fund. Ka e tjera, por njërë për njërë 18 janë mjaft, besoj. Edhe këto janë, do me dhenë, mendime të gabuara që ka njerëzit. Edhe mendoj se si që është në Shqipëri, është edhe këtu. Se edhe këtu njerëzit këshu mendojnë. Thjesht për këtë, për këtë loj sporti, egzistojnë. Për çdo loj sporti ka në një, do me dhenë, teori, qartë ndimon, qartë bën keq. Por që këto janë të bodybuilderit ose stërvitjes. Janë që më pyeten shpesh, kështu që shpresoj që kjo video t'ju përgjigji ose t'ju japi informacion për tema të ndryshme e gjithçka. Gjithashtu, po ju pëlqyen videot, bëjeni ndonjë like ose subscribe se ndihmon me këtë algoritmin që t'i shikojnë shumë njerëz. Edhe YouTube e ka bërë që dhe ti është subscribe, nuk është se ti dërgon video, duhet shtypësh dhe atë butonin që është si zile. Po doni, po t'ju doj qefi. Mua s'më ngellet qefi. Okej, hajtë fillojmë tani. E para është, njerëzit mendojnë që po bërën stërvitje barkut, do humbin, do me dhe barkun. Jo, që të humbësh barkun, duhet që të humbësh kalori. Edhe faktikisht stërvitja e barkut i rrit muskujt e barkut, kështu që po të zmadhohen ato edhe po të dhjami të rri një lloj, ka mundësi që barku të duket më i madh. Djeg shumë pa kalori, është shumë ineficiente. Mënyra më e mirë që të humbësh peshë është dietë edhe stërvitje aerobike, i thonë, siç është vrapi, noti, biçikleta, sporti, basketbolli. Do me dhenë që jenë në lëvizje për kohë të gjatë, edhe do me dhenë djersin nga intensiteti e këto, do me dhenë ajo është si tip indikuese që po bën shumë lëvizje dhe po djek kalori. Tjetër, është të djersish unë peshë. Janë disa njerës që shkojnë në palestër edhe veshin një plasmas, e mbulojnë trupin me plasmas edhe djersin dhe ecin aty, edhe mendojnë se kjo i ndihmon të humbësh peshë. Ta garantoj që kjo nuk është metode mirë, është radhë pra nuk është efektive, sepse vetëmja peshë që humbësh pesha e ujit, të cilën mund ta humbësh vetëm mos pish shumë ujë për një ose dy ditë, dhe mund të humbësh 2-3 kg vetëm domethënë nga pesha e ujit. Kështu që sa është ajo, domethënë kur bën stërvitje të forta edhe djersim, domethënë djersa është si tip siç thash përpara që e tregon që po stërvitesh fort, por vetëm të djersish, të rrish ulur ose në një dhomë të nxehtë siç janë ato në palestër është e gabuar që nuk të humb peshë në atë mënyrë. Okej, tjetër numri 3, stërvitesh sa herë me peshën maksimume që mund të bësh. Kjo është e gabuar. Kjo është si tip çfarë bëjnë peshngricit. Peshngricit janë, domethënë janë njerëz, domethënë siç i shikon ata olimpikët që ngrejnë këto peshat në ajër, këta trajnohen vetëm për këtë. Ata domethënë zakonisht bëjnë vetëm gjoksin, kurrizin poshtë edhe këtë power clean, domethënë që e hedhin lart. Domethënë këto tre stërvitje. Edhe nuk bëjnë asnjë pjesë tjetër, edhe janë shumë të fortë. Mund t'i shikosh që janë më të dobët se unë, po nga që bëjnë vetëm këtë stërvitje për ditë,
janë, domethënë mund t'i bëjnë këto, domethënë këto lloj stërvitjesh, ndoshta më shumë pesh sa unë, por që trupi nuk mund duke më muskular, duke më i fort. Në bodybuilding thonë që nuk është sa pesh ngren, por sa pesh, sa dukesh që ngren pesh, ose sa pesh dukesh që ngren. Domethënë duhet bësh edhe stërvitje me pesha të ulta, edhe me pesha mesatare, edhe nuk duhet bësh sa herë këtë maksimumin, ndonjëherë mund bësh një javë vetëm pesha të ulta. Ndihmon me krijimin e fibra muskulare të reja, kështu që mos mendoni që sa herë pesha maksimume është ajo që do ju bëjmë atë më dhenjë. Do të bëjmë një video ndoshta për këtë temë veç më vonë, që t'i shpjegojmë më mirë. Njerëzit, dhe me dhenë efekti i stërvitjes të bënë agresiv. Kjo është, shumë njerëz e mendojnë këta, se njerëzit që marrin steroide edhe luajnë me hormonet, një lloj efekti që do me dhenë mundet t'i api është mundet të të bëjmë agresiv, edhe do me dhenë për media, në për këshu, do me dhenë këta zakonisht i kanë treguar, do me dhenë duke bërë agresiv, ose të forë, se këshu mendojnë njerëzit, por realiteti është që kur stërvitesh, ndije shumë i relaxuar në tru, të heqë stresin, ndije shmirë, këshu që unë mendoj që të thamë drejtë, njerëzit në palestër janë më të sjellshëm se sa njerëzit jashtë. Deri sot në përgjithësi sigurisht, se ke njerëz më të këqinjë, normal, por në përgjithësi mendoj se njerëzit që bëjnë stërvitje, edhe këta e thonë edhe me njerëzit që bëjnë domethënë këto sportet që rrifen edhe domethënë mësojnë shumë disiplinë me këto edhe janë më të qetë në përgjithësi. Tjetër, tani vetëm po patë muskuj, do me dhanë që je i reftë të gjithë, ashtu kjo nuk është e vërtet. Sigurisht që, do me dhanë, stërvitjet që bëjnë njerëzit që, do me dhanë, vajnë trup, janë ndryshe nga stërvitjet që bëjnë njerëzit që praktikohen për këto sportet, do me thënë, për boxin e të tjera. Këta, do me thënë, stërviten që t'jenë më eksploziv, më të shpejt, ndërsa bodybuilders, do me thënë, mundet, një person mundet të bëjt të dyja, edhe mund t'jetë shumë i mirë, por që nuk është e thënë që vetëm po patë e muskuj, do me thënë, je i fort. Normal, ke shumë fuqi edhe të ndimonë, po që, do me dhënë, po deshe që të bësh, do me dhënë, t'jesh luftëtar, do të normal që të bësh trajnimet të ndryshme. Tani tjetër, ka shumë njerëz që mendojnë që po shkuan në palestër, bërë një orë, dy orë stërvitje, 3-4 herë një javë edhe do psojnë. Kjo është mënyra e gabuar që të bësh, është shumë e gabuar, shumë ineficiente, do më dhenë një orë e gjysë stërvitje, po ta bësh të rish në kokë, ndjek ndoshta 200-250 kalori, diçka e tillë, cila nuk është asë një gja. Që të humbësh një kile e saj bje, 3500 kalori është një pound, 7000 i bje për 35 dit të humbësh një kile nga 200 kalori dita. A që bje? 200 kalori, ok, aq më duket, 35 dit që të humbësh 1 kile, është shumë ekstreme, do më dhënë, nuk javlen, nuk dalohet fare, po hangre ushqim më shumë, do më dhënë, ti më të ashtë gjithat ushqim për një dit, edhe, do më dhënë, për 35 dit që punove që humbë 1 kile, e vure për një ose 2 dit, që është jo eficiente, edhe nuk pëlluaj për mua s'ka lidhje fare, ose shumë pak, edhe mos mendoj që shkon, kur shkon edhe bën shtanga, e bën për të rritur muskujt,
po deshet humbësh peshë, mundet ta bësh këtë, se të ndihmon çik edhe sa më shumë muskuj të vesh, aq më shumë kalori djeg trupi natyralisht, domethënë çik më shumë, ndoshta 100-200 në ditë, por që po deshet humbësh vetëm peshë, duan bërë këto stërvitje siç thash përpara, stërvitje ku janë lëvizje për kohë të gjatë, siç janë sportet e vrapje këto të tjera. Po, edhe sigurisht që është e mundur që mund të shkosh palestër edhe po hangre, edhe në fillove të hash qik më shumë se qajnë për para, e garantuar që do shëndoshesh akoma më shumë. Ose ndoshta, po ti ishe duke ngritur në pesh për para, ja, akoma do vazhdosh të ngrihesh në pesh, ka shumë mundësi. Të ndalon rritjen, zgjatjen do me thënë, e kam bërë video këte, nuk të ndalon zgjatjen, vetëm e gjë që të ndalon zgjatjen është po vrave, po pate vrarje në trup, si në shtyllën kurrizore e këto tjerët, e cila mund të ndodhi dhe po rëzove se duke luajtur një sport tjetër, po e bërë në mënyrë, do më dhënë, të mirë, në formë korekte, nuk të ndaloj rritjen. Këtë tjetërën më tregovi njëri, në mesazh tha Indri ata ble këtë makinerin. Ishte njëra që e vije këtu në Temesi, edhe e shiste një edhe i thonë bukurosh se e quaj si tip imorale, që një njëri ta shesi këta. Edhe ky bukurosh ndoshta kishte në një dyqan që e shiste këto lloj gjarësh, e shiste 25.000 lek, dhe ishte një rip që vetëm e vije këtu, te beli edhe vetëm të drithte, diçka e tillë. Edhe i thoshte që për 2 javë humb 10 kile, edhe njerëzit i bani mesazhu, do ta blejm. Të lutem mos harxhoni lek, nuk ka mjete të tilla që të bëj të humbi peshë, s'ka kuptim. Domethënë ato janë brenda lëkurës, si mundet që ajo të djegi, domethënë vjamin. Vjami mund të digjet vetëm po të përdoret si energji. Sepse vjami është energji që trupi nuk e përdore dhe e vë aty për kohë më, domethënë që të përdoret më vonë nga si mund ta imagjinosh nga evolucioni që do haje vetëm kur kapje, domethënë një gjati do të shkojë në pyll derisa të gjejë diçka, pastaj kur e kapje haje shumë për një javë, pastaj ndoshta nuk haje për një javë tjetër. Edhe ajo po ta vinte domethënë si tip vjami, pastaj edhe pse nuk po ha, e ke vjam si tip rezervë që mund ta përdorësh për energji që të jetosh një javë më shumë e zan pa ngrënë fare. Edhe pse njeriu mund të jetojë me muaj pa ngrënë. Po domethënë kjo është budallik, mos harxhoni lek, edhe më vjen shumë keq që ka njerëz që nuk e kanë domethënë për turp ose nuk e kanë problem fare që ti mashtrojnë njerëzit edhe ti vjedhin lekët. Edhe këtu ndodh shumë, nuk tham se edhe këtu shumë ndodhi me lloj-lloj mjetesh, edhe shumicat e njerëzve i blejnë, i përdorin 2-3 herë dhe i hedhin aty në qosh, i lanë të grumbullohen. Edhe po ta vini i re, mënyra si shumë nga këto makinerite, këto gjërat lejohen, është që e shkruajnë me shkronja, with diet and exercise. Që që mund të premtoja që humb 10 kile për 2 javë, po pastaj po shtot me dietë edhe stërvitje. Po ta bësh me dietë edhe stërvitje, po të jetë ajo pjesë e dueshme, atëherë është nga e diti që po ta bën makina edhe nuk po ta bën dieti edhe domethënë stërvitja. Kështu që fatkeqësisht duhet t'i ruani këtyre kur mos i blini këto. Janë gënjeshtra. Fal. Një kafe turke me qumësht edhe sheqer shumë e mirë. Tjetër, domethënë pos pate energji, s'mundet të shkosh palestër. Po ndjeve i lodhur dhe shkon në palestër, sa fillon të stërvitesh, shumicat e herve, domethënë të vijën prap energjia. Sa më shumë të stërvitesh, aq më mirë ndihesh edhe
aq më i lumtur edhe aq më fort punon, kështu që un çdo lloj pune kur kam bër, që kam bër sa herë kam vazhduar palestrën. Okej, po ndjeva, domethënë kam munduar veten shumë, mund marr 3, 4, 5 ditë pushim. Okej, ndonjëherë ke nevojë, po që domethënë çfarë do që bën, kjo të ndihmon që të t'japi energji, jo vetëm gjatë stërvitjes, por edhe në jetë në përgjithësi, kështu që mos bëni shumë justifikime se kam punuar edhe unë lloj-lloj pune edhe kam punuar shumë vështirë, shumë fort edhe qëndroja i lodhur, edhe prapë të me dhenë shkoja e dedikoja veten, edhe rekomandoj që dhe ju të bëni jetën gjë. Tjetër është memoria e muskujt. Okej, është e vërtet që do me dhenë po ta lëjun palestrën, e zonë për 3 muaj edhe pas taj ta filloj prapë, që për mua do jetë qik më kolaj që ta bëj trupin si që kam tani, se sa një që do me dhenë që fillon edhe se ka bërën për para. Kjo është e vërtet, por do me dhenë mos me ndoni që bëhet për një herë. Nuk bëhet për një herë, prapë shumë e vështirë, do unë bërë shumë kohë, edhe po shkëpute nga palestra, do me dhenë është shumë vështirë që ta fillosh prapë, kështu ndodhë sa herë. Sikur edhe dy herë në javë të shkosh, vetëm ta vazhdosh, do me dhenë, gjëja më e rëndësishme e palestrës është që ta bësh vazhdimisht. Po shkëpute, do me dhenë, e ke shansi më të lartë që ta harosh fare. Nuk duhet të shkëputesh, sikur një ditë në javë, sikur dy ditë në javë, një javë mos shko fare, pastaj javës tjetër mundoj 3 ditë, është shumë herë më mirë se sa të mos shkosh fare. Edhe mundet që të mirëmbash muskujt me 2 ose 3 ditë në javë, varet në nivelin që je, nga një orë e gjysë. 2 orë deri në 3 orë stërvitje në javë, ose po e bëre 3 herë në javë, do shta 3 orë e gjysë, 4 orë, edhe e mirëmban trupin edhe mundet të kesh edhe rritje në muskujt në bazë të nivelit. Këto janë fakte. Okej, numri 12 është më mirë të stërvitesh ose në mëngjes ose pas dite ose natën. Kjo s'ka të bëj fare. Mundet të stërvitesh kur të duash, duhet ta ndiesh, ta kuptosh trupin tënd kur e ndjen veten e lodhur. Domethënë duhet të zhvillosh një farë instinkte për këta. Por nuk është e vërtet që ka një kohë të ditës që është me mirë. Unë jam stërvitur në 6 në gjezet, jam stërvitur një të natës. Varët si e kam patur orarin. Tjetër, 13 duhet që të stërvitesh në njëtën kohë çdo ditë. Shumë gabim, nuk është e nevojshme të stërvitesh në njëtën kohë. Të më dhënë, çdo ditë në orën 6, ja, mund ta bësh një ditë në orën 6, një ditë 3 mbas dite, një ditë në gjesë, në darë, kur do qevi, nuk ka lidhje fare. Tjetër, kjo është me, do me thënë, të hanën, do bëj gjoksin, të martën, do bëj kambët, të mërkurën, do bëj kurizin, diçka e tilë. Që çdo të hanë është e njëjta pjesë, çdo të martë është e njëjta pjesë. Unë e urrej këtë lloj regjimenti, edhe është aq gabim. Domethënë, ky ka qenë kur ka filluar palestra për herë të parë fare para 60-70 vitesh që domethënë normal që rutinat nuk kanë qenë shumë të zhvilluara, ka qenë kjo. Njerëzit të vitesh vetëm të hanë, të mërkurë edhe të premte. Ha mërkurë premte. Kjo ishte, do me dhënë, shkenca që vetëm këta mund bësh. As një gjëtë tjetër, edhe po të toj gjëtë tjetër, të është në budal. To janë medimet të shumë të vjetra, edhe, do me dhënë, ka dalë me shkencë me të gjitha që nuk mos e kufizo veten në ata. Më rëndësishme është të bësh rotacion, do me dhënë, këtë pjesë, pastaj pjesën tjetër, pastaj pjesën tjetër, në një ditë pushim, kur ashtu, dhe vazhdon, ajo është më e rëndësishme, dhe plus nuk i vë presion vetes që e streson veten shumë. Në palestër duhet kesh një farë balance, se po e shtyve shumë veten, në atë pikë që të den nga qefi, pastaj nuk do kesh motivime, këto, duhet gjesh një farë balancimi.
Këta nuk e di a e kanë problem shqiptarët, sepse ne të gjithë duan bëhemi të fortë, po këtu në Amerikë, do të thonë shumë njerëz kur më pyesin për trupin, thoshin, unë dua të zmadhohem, po nuk dua të bëhem si ty, për një herë, sikur ajo do ndodhte gjatë natës, do flinin gjumë ata, do zgjoheshim mëngjes kështu. Jo, merr shumë kohë, shumë vite, do të thonë në bazë të gjenetikës e këto, kështu që nuk bëhesh i madh për një herë, po e patë me rak të mos ki me rak se nuk është bërë dot asë njerë i madh pa dashje. Të gjithë, do më dhe një munduar shumë që të arrinë ata. Tjetër, sa më gjatë të stërvitë është aqë më mirë, ka njerës që bënë gjithë trupin 3 orë, 4 orë, 5 orë, ja, nuk është muskuli arrinë një pik, do më dhe që t'jep rezultate dhe pas taj fillon e ullet, sepse e dëmton muskulin më shumë se sa ka mundësi që të shërohet, edhe plus që të zgjatë, do më dhenë, kohë më shumë, por nuk mund të riparohet do të mirë, edhe mundet që të humbësh muskul, po e bere mbi stërvitje. Stërvitja esëll është më e mirë, kjo është e mirë vetëm për të humbër peshë, sepse nuk ke ngrën ushqim, edhe do më dhenë, detyron trupin që të marrë energji nga dhjami, që thonë që të ndimon qik më shumë, por përsa i përket rritjes të muskulit, nuk është më mirë sepse nuk do kesh njëtën energji. Duhet hasha të ushqimin para stërvitjes, që të t'japi energji gjatë stërvitjes, një orë para, e kam në video. Dhe e fundit, është që të duen shumë suplemente që të bësh trup. Nuk është e vërtet. Unë, deri para një 6 muajsh, nuk kam përdorur as proteina as një gjë. Proteina, unë nuk e di sa mendojnë njerëzit që të ndihmon. Proteina hahet ndërmjet ushqimit. Ajo e vetmi efekt është që e thith çik më shpejt në trup, por ajo është vetëm një nga 6 ose 7 racione që hanë në ditë. Të ndihmon për gjithasht 1 orë ose 2 orë. Më shumë është ai benefiti që s'ka shumë kalori, mund të fusësh më shumë domethënë protein në trup, edhe ajo është një arsye kryesore pse përdoret, por ajo në radhë par, nuk është e nevojshme që të pish pirje protein, mund ta bësh trupin pothuaj një lloj, 97% një lloj, vetëm duke ngarë në ushqim. Edhe siç bëra këtë videon tani me